Duke thënë se ajo ka bërë krime mizore në Kosovë, por Report Televizion ca ka zbulon se samiti i Zagrebit në maj do të zhvendos fokusin nga integrimi tek pandemia Covid. Përcjellet për në banesën e fundit me duar trokitje, arkitekti i mirënjohur Dursak Hajdar Kovaçi që humbi jetën nga Covid-19. Nuk i japin dot lamtumirën e fundit, gruaja është shtruar në spital dhe djali i vet karantinuar. E shkuara kriminale në Francë dhe Greqi është pista kryesore për hetimet e ekzekutimit me 56 plumba Kalashnikov-i, 2 vëllezërve haxhia në Durrës. Njëri prej tyre rezulton i dënuar në Francë dhe Greqi për trafik droge. Nga një vizitë në shtëpinë e vjetër në fshat tek një krim makabër, rapsodi Kol Murani dhe Prenk Simoni zbuluan në kanabis në tokën e tyre në fshatin e vendlindjes, mbjell nga Aleksandr Përdoda, autori dyshuar u prangos sot në kërkim i vëllai. Kryeministri i Francës Eduard Philippe ka deklaruar se nuk do të ketë sport, ndërsa edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë ka rekomanduar që virus Covid-19 do të zhduket për 2 minuta në 24 gradë temperaturë. Vendimi i madh në Francë për ndeshjet e futbollit ka ardhur nga qeveria dhe parashikon që asnjë ndeshje futbolli nuk mund të luhet përpara gushtit. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit. Ministri i Arsimit Besa Shahini ka deklaruar se shkollat gjatë kësaj periudhe të mbetur do të hapen vetëm për klasat e 12-ta nga data 18 maj deri në 5 qershor, me urdhrin që të mos ketë më shumë se 15 nxënës në klasa në mënyrë që të distancohen në 1.5 metër. Ajo ka deklaruar se provimet e 5-ta dhe të 9-ta do të shtyhen. Ministri i Arsimit Besa Shahini njoftoi se viti shkollor 2019-2020 do të mbyllet brenda afatit, pra në muajin qershor. Ky vit shkollor do të mbyllet ashtu siç kemi planifikuar në udhëzimet e dala deri tani në qershor 2020. Është se provimet e maturës shtetërore do të mbahen siç i kemi planifikuar edhe këto mes datave 8 dhe 18 qershor 2020. Shkollat do të hapen në datën 18 maj dhe do të punohet vetëm me nxënësit maturant. Kemi vendosur që të hapim shkollat vetëm për nxënësit e klasave të 12-ta për një periudhë trajavore. Shkollat hapen për maturantët nga data 18 maj deri në datën 5 qershor. Në këtë periudhë do të punohet vetëm për lëndët e maturës shtetërore me plan programet e reja që nuk përmbajnë temat e zhvilluara në kushte shtëpie. Ndërsa provimet e klasës së 5 dhe të 9 do të anullohen. Provimet e klasës së 5 dhe të klasës së 9 do të anulohen. Marr parasysh që provimet e lirimit të klasës së 9 nuk e mbajnë të njëjtën peshë sikurse provimet e maturës. Notat e provimit të lirimit klasës së 9 kalkulohen duke aplikuar formulën e vlerësimit të notave të shkollës mesme ulë, përfshirë edhe klasin e 9. Kjo bëhet me komisione vendore në bazë në shkollë, po për detajet ju njoftojmë në vijim. Mësimi për klasat e para deri në klasën e 11 do të vijojnë të zhvillohen online. Elementi i 4 ka të bëjë me mësimin nga shtëpia, i cili do të vazhdojë për të gjithë nxënësit e klasave 1 deri në 11, deri në fund të majit, pra i kemi edhe 4 javë gjysmë mësimi nga shtëpia. Mësimin nga shtëpia planifikojmë ta mbyllim 2 javë më herët se sa parashikimet, në mënyrë që të lirojmë mësuesit të shkojnë nëpër shkolla dhe të bëjnë gjithë punën administrative të hedhjes së notave dhe kalkulimit të vlerësimeve përfundimtare. Ministri i Arsimit Besa Shahini shtoi se ky vendim u mor pas konsultimeve me kryeministrin Rama, ministrin e Shëndetësisë Manastërliu, presidentin Meta dhe kreun e opozitës Basha. Dua t'ju njoftoj sot për vendimin që kemi marrë së bashku me Ministrin e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Kryeministrin për mbylljen e vitit shkollor 2019-2020. Ky vendim natyrisht është marrë duke u bazuar në vlerësimet e Task Force-s për koronavirusin, duke u mbështetur në vlerësimin e modeleve të vendeve tjera që kanë filluar hapjen graduale të shkollave, duke marrë parasysh mira mesazhe që kemi pranuar nga ju, si dhe duke marrë për bazë edhe komunikimin që kemi patur me zyrën e presidentit dhe kryetarin e opozitës.
Ministri i Arsimit tha se gjatë kohës që do të hapen shkollat për maturantët, do të ndiqen rregulla strikte për të shmangur çdo mundësi për përhapjen e virusit. Flasim për informacionet nga politika. Mbi 80% e partive politike në Shqipëri janë fiktive, jashtë kontrollit dhe ilegale. Disa prej tyre në zgjedhje kanë marrë 0 vota, por më shumë se gjysma marrin para publike. Nga një vëzhgimi report televizion në dokumente zyrtare, rezulton se në Shqipëri ka 113 parti politike, nga të cilat vetëm 22 subjekte janë efektive, reale dhe funksionale. 56 parti politike përfitojnë fonde publike, por nuk kanë asnjë adresë, kanë kryetar anonim dhe përpasoj nuk mund të kontrollohen nga ekspertët kontabël të kontraktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkaq, 30 parti të tjera kanë deklaruar se kryetarët e tyre nuk përfitojnë fonde publike që në vitin 2018, duke mbetur kështu jashtë çdo kontrolli të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ligji zgjedhor vepron vetëm mbi 22 parti politike, për të cilat ekspertët kontabël kanë paraqitur raporte financiare në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Fenomeni i partive fantazmë në Shqipëri reflektohet në rezultatet zyrtare të subjekteve politike në zgjedhjet lokale dhe ato parlamentare. Disa nga partitë fantazmë në shumë zona të vendit, në zgjedhjet lokale apo të përgjithshme, kanë marrë 0 vota. Ka raste më ekstreme kur partia politike nuk ka marrë as votën e kryetarit të saj. Çështja e partive politike fiktive është ngritur si shqetësim edhe nga deputeti i Partisë Socialiste, Bashkim Fino, në Komisionin e Ligjeve gjatë shqyrtimit të veprimtarisë vjetore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Deputeti Fino i ka kërkuar mazhorancës ku bën pjesë gjetjen e një mekanizmi ligjor për fshirjen e partive fantazmë. Këtu kërkoi edhe vëmendjen e kolegëve, ku vendi duhet të na ndihmojë për zgjidhjen e kësaj situate. Ka qenë dhe mbetet lista e gjatë e partive fantazmë që rezultojnë rregullisht në statistikat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndaj ku vendi, këtë e kam si sugjerim, nuk mund të bëjë sikur haron dhe ta shtyjë ende zbardhjen e një mekanizmi ligjor për fshirjen e tyre të regjistrave të pasakt, ka propozuar Fino. Fenomeni i partive vetëm në letër është ngritur si shqetësim edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ligji zgjedhor i jep mundësi KQZ-s vetëm të përjashtojë një parti politike nga zgjedhjet, por jo ta çregjistrojë atë. Ndërkaq, kushtetuta parashikon vetëm ndalimin e partive me qëllime antikushtetuese. Komisioni i Ligjeve ka miratuar një raport për punën e KQZ, duke lënë disa detyra për vitin 2020. Raporti pritet të miratohet nga Parlamenti në seancën plenare. Në detyrat që kuvendi i ka lënë për zbatim KQZ-s, nuk është përfshirë çështja e partive politike fiktive. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka inspektuar punimet në rrugën e Arbrit, ku ka përfunduar ndërtimi i urës së Vashës 152 metra lartësi. Ndërtohen edhe 5 nga 6 tunele dhe i fundit do të jetë panoramik, ndërsa 77% e rrugës do të jetë e kalueshme në maj. Kryeministri Edi Rama inspektoi sot punimet në një nga kantierët e ndërtimit të rrugës së Arbrit, e cila po merr formë. Ura e Vashës është një nga veprat e ndërtuara në këtë projekt, plot 152 metra e lartë. Kreu i qeverisë u shoqërua edhe nga Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, e cila tha se 77% e rrugës ka përfunduar dhe se në muajin maj do të asfaltohet. Më shumë se 54 kilometra tashmë janë të përshkueshme. Jemi në fazën e hedhjes së asfaltit gjatë muajit maj. Për gjithë pjesën ku është shtruar traseja dhe janë mbyllur të gjitha detajet e trasës. Balluku shtoi se është duke u ndërtuar edhe një nga urat më të larta në Ballkan. Ura e fshatit fshat, që është pra pjesë e rrugës së Arbrit, e cila do jetë 157 metra, por ajo është akoma në ndërtim. Deri tani kanë përfunduar 5 nga 6 tunelet, ndërkohë që në tunelin e fundit do të ketë një ndryshim të projektit. Sipas kreut të qeverisë, shkak janë bërë formacione gjeologjike, për këtë arsye do të ecet paralelisht me 2 bypasse panoramike për të mos shtyrë afatin e hapjes së rrugës vitin e ardhshëm. Ndërsa në këtë moment do të ndalemi tek një intervistë realizuar nga kolegja Klesiana Omeri me ministrin e punëve të jashtme në detyrë Gent Saka, i cili ka folur me zhvillimet më të fundit, ndërsa është shprehur kundër një lloj amnistie që mund të ketë për krimet serbe në Kosovë, duke i quajtur ato mizori, ndërsa tha se në samitin e Zagrebit do të diskutohet jo vetëm për integrimin, por pjesa më e madhe do të shkojë për COVID-19. Pandemia globale e koronavirusit do të zhvendos fokusin e samitit të Zagrebit, nga i cili Shqipëria priste të merrte një dritë jeshile për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Gent Sakaj, në një intervistë për Report TV, zbulon se tema qendrore e këtij samiti
do të jetë lufta dhe përballimi i Covid-19, duke lënë hije procesin e negociatave. Ideja kryesore fillimisht ka qenë që të flitet për çështjet kryesore që rëndojnë mbi agjendën e Ballkanit Perëndimor. Në këto rrethana është vështirë të flitet se për çka do të arrihet në ndërkohë, meqense se në maj, në videokonferencën e liderëve, tema qendrore do të jetë lufta kundër pandemisë. Gjithsesi, Shqipëria po bën gati një grup negociatorësh për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Jemi në fazën e formalizimit të grupit negociator, grupeve tjera që do të jenë të përfshira në këtë proces dhe emrat do të bëhen publik së shpejti, por ne jemi duke punuar intensivisht në këtë drejtim dhe kjo është çështje ditësh apo javësh tashmë dhe nuk është një çështje që do të pret deri në kalimin e pandemisë. Por cila është puna konkrete që Ministria e Jashtme po bën për procesin e riadhesimit? Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka ngritur grupin e emergjencave për t'ju dhënë përgjigje dhe sqarime të gjithë qytetarëve që kanë mbetur jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Kemi vazhduar edhe ne komunikimin politik me vendet anëtare veçanërisht për çështjen edhe për çështjet që lidhen me rastet humanitare, por edhe tepër e rëndësishme me shtyrjen e afateve në 10 ditëshe. Ministri nga Kosova komentoi dhe marrëdhënien Kosovë-Serbi, duke u shprehur kundër amnistisë për krimet e luftës. Pavarësisht lëvizjeve politike në Kosovë, ajo çka nuk lëviz dhe ajo çka nuk ndryshon është rëndësia e zgjerimit të bashkëpunimit dhe thellimit të marrëdhënieve. Në këtë kuptim, çështjet tjera që ekzistojnë në Kosovë janë çështje që ju takojnë institucioneve të Kosovës, partive politike atje. Unë jam i fokusuar tek ruajtja e marrëdhënieve institucionale me homologun tim në Kosovë dhe jo vetëm, ndërkaq tjerat natyrisht që janë çështje të brendshme të Republikës së Kosovës, për të cilat unë rezervohem të komentoj. Por çfarë qëndrimi mban Cakaj për krizën politike në Kosovë? Kemi bërë një punë të madhe në adresimin e krimeve të luftës në Kosovë, të kryera nga Serbia në arenën ndërkombëtare. Në këtë pikë kemi qenë të pakompromis. Ndaj dhe po ashtu nënvizojmë se drejtësia për krimet e kryera nga Serbia në Kosovë duhet të shkojë në vend. Ne mbështesim këtë plotësisht këtë përpjekje, kemi qenë të zëshëm në këtë drejtim, nga që kjo është pjesë thelbësore realisht e procesit të pajtimit mes dy vendeve. Në të gjitha forumet ndërkombëtare ne kemi qenë fare të qartë dhe kjo është një vërtetë e ditur botërisht, nuk ka nevojë për zbulime shtesë, që Serbia ka kryer krime në Kosovë, është përgjegjëse për të gjitha mizoritë që ka ndodhur jo vetëm në luftën e fundit në Kosovë, por historikisht për periudha dhe më të gjata kohore për cilat unë tashmë nuk po i shtjelloj hollësisht. Ndalemi tek zhvillimet nga aktualiteti ku përfshirja në narkotrafik në Francë e Greqi është ndër pistat e konflikteve që policia dhe prokuroria e Durrësit po heton për zbardhjen e atentatit mafioz ndaj vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhiaj. Ata u ekzekutuan pas ditën e djeshme me 56 plumba, ndërsa 3 autorë të dyshuar janë larguar me një automjet Toyota ngjyrë gri në drejtim të Rishtullës, teksa largimi i tyre është filmuar nga disa kamera sigurie. 24 orë pas atentatit mafioz në Shënvllaç të Durrësit, policia dhe prokuroria ende nuk kanë një autor të dyshuar të këtij krimi, në të cilin u ekzekutuan 2 vëllezërit, Besmir dhe Viktor Haxhiaj. Report Televizion ishte këtë të martë në vendngjarje ku sërish patrullat e policisë janë duke punuar për zbardhjen e këtij krimi, ndërsa këto janë pamjet e shoqërimit të disa personave nga grupi i gatshëm. Pamjet e kamerave të sigurisë të bizneseve në zonë kanë identifikuar një automjet Toyota, i cili pasi ka hapur zjarr ndaj golfit ku thonin 2 vëllezërit, janë larguar për në drejtim të Rishtullës në periferi të Durrësit. Kanë qenë tregtarët e makinave që kanë dëgjuar krismat dhe kanë njoftuar policinë, ndërsa breshëria e armëve nuk ka kursyer as automjetet e parkuara aty. Nga ekzaminimi i vendngjarjes janë 56 gëzhoja të sekuestruara, ndërsa autorët e përfshirë në krim janë 3 persona, 2 ekzekutorët që kanë përdorur armët automatik Kalashnikov dhe një i tretë që ka shërbyer si shofer. Hetimet për këtë atentat po udhëhiqen nga prokurori Gëzim Veizi dhe zëvendësdrejtori i policisë së shtetit, Tonin Vocaj, të cilët me zgjidhjen e kësaj të martë kanë zhvilluar dhe një mbledhje me drejtues të policisë dhe shefat e krimeve në Durrës, ndërsa pistat e këtij hetimi janë e shkuara e vëllezërve Haxhiaj jashtë vendit,
ku rezulton se në vitin 2018 Besmir Haxhiaj është deportuar nga Franca, ndërsa ka të dhëna se edhe në Greqi ata kanë patur aktivitet të narkotrafikut. Në automjetin e vëllezërve Haxhiaj janë gjetur dhe telefonat celular të tyre, të cilët po ekzaminohen, ndërsa ata nuk kanë pasur armë vete. Sipas rindërtimit që policia i ka bërë atentatit, dyshohet se vëllezërve Haxhiaj është bërë prit në këtë kryqëzim, teksa ata vinin nga Shën Vlashi në drejtim të autostradës. Automjeti i tyre ka ndaluar dhe ka qenë i fikur në momentin që ata janë qelluar me breshëri automatiku. Në zonë ata njiheshin si persona pa konflikte dhe probleme, ndërsa pas të shkuarës kriminale jashtë vendit, ishin futur në biznes zyrë këmbimi valutor, shitblerje makinash, ndërsa Viktor Haxhiaj prej nëntorit 2019 kishte fituar dhe titullin avokat. Një ditë pas krimit të dy fish që tronditi Lezhën, tani më janë zbardhur edhe detajet të tjera. Aleksandër Përdoda ishte personi që kishte mbjellë kanabis në tokën e dy viktimave dhe më pas i ka ekzekutuar. Në kërkim është edhe vëllai i tij Edmond Përdoda, ndërsa Sandër Përdoda e ka mohuar krimin. U nisën me motor për të vizituar shtëpitë e vjetra në fshatin Lajme, por u përballën me një person të armatosur që kishte mbjellë kanabis në tokat e tyre. I tillë është motivi që fshihet pas krimit të rënd të një dite më parë ku ekzekutuan me breshëri automatiku rapsodi i njohur Kol Murani dhe miku i tij Prenk Simoni, pa pasur dieni për atë se çfarë ndodhte në tokat e tyre në zonën e thellë malore. Aleksandër Përdoda, i arrestuar këtë të martë pas hetimeve nga policia dhe prokuroria e Lezhës, i ka qelluar me armë sapo dy shokut kanë zbuluar veprimtarinë e tij kriminale. Trupat e viktimave janë lënë në pyll për rreth 5 orë dhe janë gjetur nga djali i Prenk Simonit që kishte dalë të kërkonte baban, me të cilin kishte humbur çdo kontakt prej orësh të tëra. Teksa Përdoda është vënë pra nga vëllai i tij, Përdoda, është shpallur në kërkim pasi dyshohet se ka ndihmuar vëllain të fshetë çdo gjurmë të krimit. Policia ende nuk ka gjetur armën e krimit, ndërsa në vendngjarje ishte motori i të ndjerëve dhe një thes buz rrugicës me 8 kg jonç. Pjesën më të madhe të plumbave i ka marrë në kokë Simoni, i cili është qelluar në një distancë të afërt, ndërsa Murani ka marrë 9 plumba në trup. Burime për Report Televizion thonë se nga analizimi që është bërë qelizave telefonike, Përdoda ka qenë afër vendit të krimit, por referuar dëshmisë së tij dhe në komisariat, ai ka mohuar të jetë autori i vrasjes së dy fisht. Aleksandër Përdoda ka qenë i arrestuar edhe më herët nga policia për tentativë vrasje, por është liruar më pas në rrethana të paqarta. Sipas dëshmive të banorëve të zonës, Përdoda ishte një person problematik, i cili ka pasur konflikte edhe me persona të tjerë në zonë për çështje pronësie, pasi pretendonte se i kishin hyrë në pronën e tij në fshatin Lajme. Një plagosje është regjistruar ditën e sotme në qytetin verior të Shkodrës tek zona e njohur si Ura e Bunës, ndërsa një person ka mbetur i plagosur rënd dhe jeni duke e parë edhe në këto pamje. Ndërkaq policia e Shkodrës ka arrestuar autorin e plagosjes. Burime konfidenciale për Report Televizion bëjnë me dije se autori i ngjarjes, i cili ka rënë në prangat e policisë, është shtetasi me iniciale BI banues në Shkodër. Burimet bëjnë me dije se shkak i plagosjes ka qenë një konflikt pronësie mes autorit dhe të plagosurit. E gjithë ngjarja ka ndodhur në fshatin Zus, pra një guroreje e cila është bërë edhe rreth 200 metrë larg Urës së Bunës. Dy shtetasit kanë patur debate me njëri tjetrin në momentin kur i plagosuri po largohej. Autori ka qelluar 3 herë në drejtim të tij duke shkaktuar plagë të rënda në pjesën e shpatullës. Blut e Shkodrës kanë bërë rrethimin e zonës dhe pas kontrolleve është gjetur pranë bregut të lumit Buna, ndërsa personi plagosur ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Është përcjell për në banesën e fundit ditën e sotme arkitekti i njohur Dursak, i cili ndërtoi shumë vepra para dhe pas viteve 90, Hajdar Kovaçi, që u nda nga jeta një ditë më parë i prekur nga Covid-19. Atij nuk mundin të jepnin lamtumirën e fundit, bashkëshortja e cila është gjithashtu e sëmur dhe djali i vet karantinuar. Hajdar Kovaçi u përcoll me nderime në banesën e fundit. Ai është një ndër arkitektët më të njohur në qytetin bregdetar, por që nuk e fitoi dot betejën me koronavirusin. Ai humbi jetën në sanatoriumin e Tiranës, ku ndodhi i shtruar prej disa ditësh, po kështu të infektuar janë bashkëshortja dhe i biri, por fatmirësisht pa rrezik për jetën. Të afër miqë e shokë të ndjerit u mblodhën në sheshin para bashkisë së Durrësit, ku zhvillua dhe ceremonia martore. Praktikisht Hajdari ka qenë nga ata njerëz që ka sjellë gjithmonë risi. Me ndryshime demokratike, Hajdari që i pari që krijoi firmën private, ndërmarrjen e parë private në Durrës e ka krijuar Hajdari me miqtë e vet. Është nga themeluesit e shoqatës së arkitektëve dhe praktikisht ka qenë pjesë e kryesisë së shoqatës në kohën që shoqata ka qenë
më aktive edhe në raport me institucionet ndërkombëtare. Është e vështirë që të gjesh fjalët për të prezantuar të gjithë aktivitetin qoftë profesional, qoftë qytetar të Hajdarit. Ka qenë nga njerëzit e mençur të qytetit. Do ta cilësoj njëri model, vlerë intelektuale e qytetit, prindër shembullor. Prindët e mi kanë misi 50 vjeçare, unë jam shoku ngushtë me të birin. Do t'i mungoj shumë familjes, ne shoqërisë dhe qytetit. Është një tërshtim shumë i madh. Kovaçi ka lënë një trashëgimi të pasur veprash në qytetin e Durrësit, si godina e prefekturës në qendër të qytetit, apo kompleksi i pallateve 6 katësh në hyrje të qytetit. Një 52 vjeçari infektuar nga vatra një fasonerie në Kruj është viktima e 30 e shkaktuar nga COVID-19 në vendin tonë, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 14 raste të reja. Shënohet viktima e parë në mesin e të prekurve me koronavirus nga vatra më e rrezikshme për hapjes së Covid në fasonerinë e këtij qyteti. 52 vjeçari i cili vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese, ndroi jetë në spitalin infektiv pas 8 ditëve në reanimacion i intubuar, duke shënuar viktimën e 30 në Shqipëri. 14 raste të reja me Covid janë identifikuar gjatë 267 testimeve të kryera në 24 orët e fundit, duke e quar në 750 numrin e të prekurve nga 7.758 teste në total. Kruja vijon të jetë zonë nxehtë pasi këtë të martë është zbuluar një vatër e re në një tjetër fasoneri që ishte hapur dhe punonte me staf të reduktuar, ku është prekur një punonjës, ndërsa 4 të infektuar janë kontakte të punonjësve nga 5 fasoneritë e tjera që kanë raste me Covid. Kryeqyteti shënoi 7 raste të reja. Bulevardi i Ri, Fresku dhe Astiri janë 3 vatra të nxehta në Tiranë, ndërsa në të gjithë vendin janë mbi 100 vatra aktive. Pyetje së Report TV se pas 19 rasteve tek 313, a ka të prekur në burgun 302 në Tiranë? Drejtoresha i SHP-s ju përgjigj. Dy të burgosur kanë qenë në paraburgim dhe janë transferuar. 9 janë të shëruarit në 24 orë, duke quar në 431 numrin e të shëruarve në total, sërish një shifër më e lartë se të infektuarve aktiv që janë 289. Gjithashtu një lajm i mirë vjen për fëmijët dhe për gratë zëna të prekura me Covid. Fatmirësisht, fëmijët janë një kategori që duke bazuar edhe në eksperiencën tonë, nuk preken në forma të rënda, nuk kemi pasur dhe nuk kemi fëmijë të shtruar në spital, ndërkohë që kemi 11 fëmijë të shëruar nga 30 që janë testuar pozitiv. Lajmi mirë është se 4 nga 4 grashta zana të cilat kanë qenë të prekura me COVID-19, 3 prej tyre tashmë janë të shëruara. Një infermiere në fshatin Prekal të Postribës dhe vajza e një gruaje të identifikuar dje me COVID-19 janë 2 rastet e vetme pozitive në Shkodër gjatë 24 orëve të fundit. Ndalemi tek informacionet nga ekonomia. Ngjarjet e njëpasnjëshme kanë bërë që buxheti i vitit 2020 të rishikohet për 3 herë në Shqipëri, ndërsa do të ketë edhe disa para që do të merren nga rruga e Arbrit apo nga inceneratorët. Detajat i përcjell kronika në vijim. Është miratuar në komisionet parlamentare akti i dytë normativ për rishikimin e buxhetit 2020 për të mbështetur me fonde situatën e emergjencës së krijuar nga COVID-19. Me rishikimin e dytë, qeveria vendosi të kursejë mbi 7 miliard lek në zërin e shpenzimeve buxhetore. Sipas relacionit, janë shkurtuar 829 milion lek shpenzimet e personelit, janë shkurtuar me rreth 1.28 miliard lek edhe shpenzimet operative. Po ashtu për periudhën mars-maj, është reflektuar kursimi i 582 milion lekëve. Nga ana tjetër 700 milion lek kursehen nga kontrata vjetore e skanimit në dogan apo e njohur si rapiskani, ndërsa 4.25 miliard lek janë marrë nga pagesat e parashikuara për investime të brendshme. Konkretisht 1 miliard lek u morën nga projektet e shkollave, 1 miliard lek nga projekti i rrugës së Arbrit, rreth 1 miliard lek u kursyen nga Ministria e Mbrojtjes, si dhe 800 milion lek u morën nga kontratat e inceneratorëve Pierre dhe Elbasan, ndërsa investimet e huaja do të kursehen me rreth 634 milion lek. Në aktin e dytë normativ, zëri i kontingjencës për paketën sociale anti-COVID-19 arrin në vlerën e 13.5 miliard lekëve, ku përfshihet edhe dhënia e ndihmës prej 40.000 lekësh për punonjësit që janë përfitues të paketës së dytë. Ministria e Financave Anila Denaj, teksa ka prezantuar edhe një herë aktin normativ të dytë në Komisionin e Ligjeve, ka thënë se nga këto alokime nuk dëmtohen parametrat fiskal, si dhe sqaroi se po shikohet mundësia për të negociuar kontratën koncesionare të rapiskanit, por pas specifikuar se në çfarë aspekti. Ky akt normativ reflekton reduktimin në masën e 7 miliard lekë të shpenzimeve buxhetore, pra nuk prek
parametrat makrofiskal të vendosur në normativ të muajit mars dhe reflekton rritjen në masë 7 miliard lekë të pakesës financiare të mbështetur, siç u theksuar pak më lart. Ka dhe një preke të një kontrate koncesionare në vlerën e 700 milion lekë, e cila është subjekt në një negocimi të mundshëm në javët në vijim. Nga ana tjetër, Denaj deklaroi se po punohet që në muajin maj të kemi një rishikim të gjithë zërave bugjetor, po ashtu ajo tha se në qershor parashikohet edhe një hapje e bizneseve. Ne në Ministrinë e Financave së bashku me kolegët jemi duke përgatitur për muajin maj dhe për një rishikim të gjithë zërave të buxhetit, sidomos të ardhurave, dhe nëse do të shikohet e nevojshme, në muajin qershor do të prezantojmë një akt normativ i cili parashikon edhe hapjen e bizneseve dhe një kapitalizim të gjithë situatës aktuale. Akti i dytë normativ për rishikimin e buxhetit u miratua në Komisionin e Ligjeve dhe të Ekonomisë. Kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Velia ka inspektuar disa nga punimet që po kryen në rrugët e kryeqytetit, ku ka theksuar se një nga mësimet që ka dhënë koronavirusi është nevoja për më shumë trotuare dhe korsi bicikletash, të cilat do të konsiderohen si pjesë e një emergjence shëndetësore. Kufizimi i lëvizjes së automjeteve për shkak të virusit COVID-19, sipas Bashkisë së Tiranës, tregoi se nisma për shtrimin e kursive të bicikletave dhe zgjerimin e trotuareve ishte e drejtë. Ndaj zgjerimi i trotuareve dhe ndërtimi i rrjetit të kursive të bicikletave po vazhdon me ritme të shpejta. Një nga gjërat që mësuam në këtë situatë është që e ardhmja, për sa kohë që s'ka një vaksinë, për sa kohë që vazhdon kjo situata e pandemisë, do jetë e këmbësorëve dhe e ciklistëve. Kështu që disa gjëra që ne më përpara i bënim se ishin bashki progresive, pra rregullim trotuaresh, korsi bicikletash, tani do t'i bëjmë si detyrim dhe si emergjencë shëndetësore. Dhe siç është emergjencë shërbimi zjarrfiks, shërbimi policor, shërbimi ambulancës, shërbimi për bicikletat dhe për trotuaret është prapë shërbim emergjencë. Kreu Bashkisë së Tiranës Erion Velia shtoi se në ato zona ku janë zgjeruar trotuaret edhe puna tek bizneset është rritur më shumë, si dhe nënvizoi se edhe në qytetet më të mëdha në botë përparësi kanë trotuaret dhe jo automjetet. Sipas Bashkisë, trotuaret e rinj kanë gjerësi 2 metër, ndërkohë një vëmendje e veçantë është kushtuar edhe rampave për personat me aftësi të kufizuar. 2 nisma të veçanta janë ndërmarrë gjatë kësaj të marte për të vlerësuar punën e bluzave të bardha gjatë luftës me COVID-19. Një grup studentësh shqiptar që jetojnë në Itali dhe Gjermani dhuruan mjete mbrojtëse për stafin shëndetësor, ndërsa deputeti i Partisë Socialiste Ervin Bushati ka mbjellë një pemë në oborrin e QSU-ts në shenjë mirënjohje për bluzat e bardha. Një grup studentësh shqiptar që jetojnë në Itali dhe Gjermani ndërmorën një nisëm në vlerësim të mjekëve të infektivit që qëndrojnë gjatë gjithë kohës në shërbim të pacientëve të prekur me Covid. Doktorët bëjnë punën e tyre, ne bëjmë punën tonë. Përmes kësaj nisme u dhuruan 3500 maska dhe 50 veshje mbrojtëse. Mjetet mbrojtëse u dorëzuan në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, aty ku u pritën nga disa mjek. Gent Stroni, mjek infeksionist, u shpreh se ky ishte një gjest kuptim plot dhe ftoi dhe të tjerët i bashkojnë nismave të tilla. Sot jemi mbledhur për të falenderuar një nisëm të bukur të disa studentëve shqiptar të mjekësisë në shtete të ndryshme. Kjo nisëm konsistonte në mbledhjen e disa të ardhurave nga fondi dhe buxheti i tyre që ata kishin për të kaluar dhe për të bërë studimet e tyre në këto shkolla. Sigurisht që është një fond modest, por që është shumë kuptim plot. Ne urojmë që kjo nisëm e nisur nga këta student të vazhdojë dhe të ketë mundësi të përhapet edhe në vende tjera. Nga ana tjetër, një pemë është mbjellë ditën e sotme në ambientet e jashtme të spitalit të QSU-ts, në nder të mjekëve që janë në vijën e parë të frontit në betejën me COVID-19. Përveç simbolikës së pemës, u vendos dhe një baner me fotot e mjekëve me diciturën Superhero. Kjo nisëm është marrë nga deputeti i Partisë Socialiste Ervin Bushati, i cili tha se vendi ynë doja dalë të triumfojë. Zgjedhur datën 28 sot, pikërisht për të mbjellë një pemë këtu në QSU-t për treguar mirënjohjen tonë për punën e të gjithë atyre që na kanë ndihmuar në këto ditë. Shpresojmë që të gjithë bashkë të kemi fituar këtë betejë të parë. Shqipëria, fal Zotit, po dhe fal koordinimit të mirë të shoqërisë, ka pasur shumë pak viktima dhe shpresojmë të vazhdojë të mbetet kështu. Të gjithë si shoqëri doja dalim dhe shpresojmë që shumë shpejt hapet edhe ekonomia dhe biznesi. Në fund Bushati bëri dhe një falënderim për punojësit e medias, të cilët kanë vijuar çdo ditë me raportimet në terren.
Me hapjen e dyqaneve të rrobave, qeveria ka vendosur një protokoll sigurie për masat higjieno-sanitare për COVID-19. Në kuadër të këtij protokolli, dorezat dhe maskat janë të detyrueshme si për shitësin ashtu edhe për klientët. Çdo dyqan duhet të jetë i pajisur me dezinfektues dhe klienti nuk lejohet të provojë rrobat në trup. Tashmë që dyqanet janë të hapura brenda fashës orare deri në 17:30, bizneset janë të detyruara të respektojnë protokollin e sigurisë të vendosur nga qeveria në kuadër të masave higjieno-sanitare për COVID-19. Në kuadër të këtij protokolli, në dyqanet e rrobave duhet që punonësit të përdorin në çdo moment dorezat mbrojtëse, si dhe të jenë të pajisur me maskën mbrojtëse duke mbuluar hundën dhe gojën. Në hyrje duhet të ketë higjienizues të duarve për klientët dhe në asnjë rast nuk lejohet kontakti fizik mes punonjësve apo palëve të treta furnizuese. Klienti duhet të mbajë dorezat dhe maskën mbrojtëse dhe duhet të garantohet të respektohet distanca prej 2 metrash midis klientit dhe personelit të punësuar. Pas veprimeve me kesh apo karta krediti, punonjësit duhet të dezinfektojnë duart. Shitësi i shërben vetëm një klienti në ambient, ndërkohë që të tjerët presin jashtë në radhë me distancë 2 metra nga njëri tjetri. Po ashtu, klienti nuk duhet që t'i provojë rrobat në trup, por mbi rrobat ekzistuese kur është e mundur. E pas vlerjes, rroba duhet larë fillimisht e pastaj duhet veshur. Rekomandohet që subjekti të reklamojë sa më shumë shërbimin delivery në adresë. Duhet që të bëhet ajrimi i dyqanit sipas mundësisë minimalisht 3 herë në ditë. Respektimi këtyre rregullave është i rëndësishëm në këtë periudhë pandemie botërore dhe duhet që të zbatohet nga shitësi, klienti dhe furnizuesi. Flasim për informacionet ndërkombëtare. Studiuesit në Universitetin e Oxfordit duket se janë vetëm një hap larg nga ajo çfarë bota po pret me padurim. Shkencëtarët po punojnë për vaksinën kundër koronavirusit, kanë raportuar se miliona doza të vaksinës do të jenë gati për fillimin e vjeshtës nëse efektiviteti dhe siguria e gjetur e testeve gjatë një muaji do të jetë ajo e duhura. Vaksina do të jetë gati në shtator. Studiuesit në Universitetin e Oxfordit janë vetëm një hap larg nga ajo çfarë bota po pret me padurim. Shkencëtarët, pjesë e një ekipi ndërkombëtar që po punojnë për vaksinën kundër koronavirusit në Universitetin e Mbretërisë së Bashkuar, kanë raportuar gjithashtu se miliona doza të vaksinës do të jenë gati për fillimin e vjeshtës, nëse efektiviteti dhe siguria e gjetur gjatë testeve të kryera te majmunët konfirmohet brenda një muaji. Një nga ekspertët e grupit të shkencëtarëve tha për New York Times që nëse imuniteti i konfirmuar te provat me majmunët konfirmohet edhe njerëzit që tashmë po i nënshtrojnë vaksinimit nga ana e Oxfordit, atëherë mund të themi se kjo është pika e kthesës për njerëzimin. Për vaksinën shkencëtarët nga Universiteti i Oxfordit kanë përdorur teknologji tashmë të testuar edhe më parë me sukses në koronaviruse të tjerë, duke synuar prodhimin e antitrupave dhe rritjen e imunitetit në gjithë botën, duke filluar nga muaji shtator. Ditët e fundit, miliarderi bashkëthemeluesi Microsoft Bill Gates ka deklaruar gatishmërinë e tij për të marrë përsipër një pjesë të kostove të prodhimit të vaksinës kundër SARS-CoV-2, që Universiteti i Oxfordit po testonte njerëzit, duke specifikuar se ai ka kontaktuar tashmë autoritetet akademike britanike, si dhe me kompanitë më të rëndësishme farmaceutike në botë. Sipas manjatit dhe filantropit amerikan, prodhimi i vaksinës po përparon me shpejtësi dhe se ai ka bindjen se ajo do të japë rezultat në krijimin e antitrupave. Italiane Elisa Granato ishte vullnetarja e parë që mori vaksinën e Universitetit të Oxfordit në datën 23 prill dhe deri tani nuk ka patur efekte anësore. Bashkë me të u vaksinua dhe kolegu i saj, onkologu Edward O'Neill. Vaksina nuk përmban COVID-19, por ka vetëm një pjesë të vogël të gjenomit të saj të futur në një virus të ndryshëm dhe jo të dëmshëm. Kjo parandalon prapjen e koronavirusit, por dhe mund të aktivizoj potencialisht sistemin imunitar dhe kështu të mbrojë kundër koronavirusit. Universiteti i Oxfordit është i pari që nisi testet në njerëz për krijimin e vaksinës dhe kjo e bën atë të parin qytet në Europë që nis nga puna për krijimin e një vaksine të studiuar në njerëz. Numri i viktimave vijon të jetë më i ulët krahasuar me pikun e pandemisë në Itali, duke dhënë shenja pozitive se tani më edhe ky vend do të marrë veten nga gjunjëzimi që i shkaktoi COVID-19. Sipas autoriteteve të mbrojtjes civile italiane, gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 382 viktima, ndërkaq numri total i të infektuarve pra vijon të rritet nga dita në ditë. Në kujdesin intensiv janë të shtruar 93 pacientë më pak se dje për një total prej 1863. Plani i qeverisë është që duke filluar nga data 1 qershor të rihapen baret, restorantet, parukeritë, sallonet e bukurisë, berberët dhe qendrat e masazheve gjithmonë me masat të adoptuara, kurse shkollat do të qëndrojnë të mbyllura deri në shtator.
Flasim për informacionet nga sporti. Neymar, Mbappé, Cavani dhe shumë yjet e tjerë të futbollit në Francë nuk do të zbresin më në fushë për këtë sezon. Kryeministri i vendit ka vendosur që asnjë aktivitet në nivel profesionistësh të mos zhvillohet deri në gusht, ndërsa në shtator të nisë sezoni i ri. Sports, Eduardo Filip ka deklaruar për Asambles Kombëtare se sezoni 2019-2020 i sporteve profesionist përfshir futbollin nuk do të fillojë para muajit gusht. Për këtë arsye futbollit Dhimosten Gjini, doktori i Partizanit, në një intervistë për Report Televizion, thotë se do të jetë shumë e vështirë për futbollistët në rast se rinis kampionati pas 2 muajsh pushim. Ndër të tjera, Gjini thotë se rrezikojmë shumë në rast se futbolli nis pa testime me tampon apo testime serologjike. Ndjekim Ernest Koçi. Federata Shqiptare e Futbollit është në pritje të vendimit të qeverisë për të rinisur kampionatin dhe për t'i dhënë fund këtij sezoni. Por pas 2 muajsh pushim, a do të jenë në gjendje fizike lojtarët të përballojnë ndeshjet, a do mund ata të arrijnë formën e duhur fizike, a rrezikojnë të dëmtohen? Këtyre pyetjeve ju jep përgjigje doktor Dhimosten Gjini, pjesë e klubit të Partizanit. Për Report Televizion ai shprehet: Një pushim i tillë kaq i madh, natyrisht krijon shumë probleme në gjendjen fizike të muskujve, tendinave e tjera e tjera. Sado që ata janë munduar të bëjnë online në kushtet e shtëpisë, kjo nuk përbën dot as 20-25% të asaj që duhet bëni në fushën e stërvitjes. Fjala është pa mjaftueshme. E zëm se nesër do të fillonte kampionati dhe do t'ju merrni një mendim, çfarë kushtesh higjienike duhen që të nisë stërvitja? Doktor, ju çfarë do sugjeroni? Ky është një problem i madh. Që duhet jemi shumë serioz edhe shumë profesionist për t'i dhënë zgjidhje problemeve që mund të hasen. Duke qenë se lojtarët nuk flas në aspektin sportiv, është tjetër gjë, në aspektin shëndetësor. Nuk mund bëhet fjalë të fillojë kampionati pa kryer një testim me tampone ose me serologji, me antigjakut. Jo vetëm lojtarët, jo vetëm stafi, por edhe çdo punëtor të fushës. Çdo personel që është brenda gardit të stadiumit. Gjini thotë se lojtarët e kanë vuajtur shumë këtë periudhë karantine. Duke qenë njerëz aktiv, duke qenë njerëz publik, e tjera, për ata ishte shumë e vështirë. Shumë e vështirë se edhe ato pak aktiviteti do bënin brenda 4 mureve të shtëpisë, ose në raste më të mirë një njeri që kishte një ambient privat më të zgjeruar e tjera e tjera. Ashtu si mjekët, infermierët, policët, media dhe forcat ushtarake janë në frontin e parë të luftës kundër COVID-19. Në një video përmbledhës ata kanë treguar për jetimin e tyre në këtë situatë të vështirë, teksa u shprehen se për të ruajtur rendin dhe sigurinë e qytetarëve, ata sakrifikojnë familjen e tyre. Forcat ushtarake janë gjithashtu pjesë e heronjve në luftën me koronavirusin, të cilët ndodhen në terren 24 orë në 7 ditët e javës. Për të ruajtur rendin dhe sigurinë e qytetarëve, ato sakrifikojnë familjet e tyre, si dhe janë gjatë gjithë kohës në përballjen me rrezikun e infektimit nga COVID-19. Ne kemi qenë detyruar që të rrimë shumicën e kohës tonë në terren, të shkojmë në shtëpi, mundohemi që normalisht kalimojnë me një kanë qef që të na hidhen grave, dhe ajo është momenti më i bukur që ne presim. Mundohemi në këtë rast, mundohemi që të futemi kamadorës dhe fshetësi, dhe nga herë kur shikojnë dhe kalamet dhe erdhi Spider-Man. Edhe Risilda Shema, pjesë e forcave ajrore, u shpreh se familjarët tregohen mirë kuptues në këtë situatë, ndërsa për rolin e gruas në ushtri, tha: Është më e rëndë ose më e vështirë për pjesën e familjarëve, pasi duam apo s'duam ne, gjithçka transmetohet, domethënë gjithë ngarkesa, gjithë emocionet, gjithçka që përjetojmë gjatë ditës. Gratë ushtarake simbolizojnë forcën dhe butësinë në të njëjtën kohë. Lidhur me kontributin e tyre në këtë luftë të vështirë me armikun e padukshëm, Ministra e Mbrojtjes Solta Xhaçka ka shprehur mirënjohjen për të gjithë burrat dhe gratë me uniformë që për të ardhur në ndihmë njerëzve sakrifikojnë familjet e tyre. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion lajmesh mes të tjera. Shëndoqe. Ministri i Arsimit Besa Shahini ka njoftuar se në 18 maj do të hapen shkollat vetëm për maturantët, ndërsa për klasat e tjera mësimi do të vijojë të zhvillohet online. Shahini sqaroi se në qershor do të zhvillohen provimet e maturës, ndërsa provimet e klasave të 5-ta dhe të 9-ta do të anullohen.
Mbi 80% e partive politike në Shqipëri janë jashtë kontrollit dhe ilegale, disa prej tyre në zgjedhje kanë marrë 0 vota. Aktualisht 56 parti politike fantazmë marrin para publike, nga 91 në total, vetëm 22 janë funksionale. 77% e rrugës së Arbrit është tashmë e kalueshme, ndërkohë që projekti pritet të jetë edhe ndërtimi i një tuneli panoramik dhe një ure 157 metra, që do të jetë më e larta në Ballkan. Ministri i Jashtëm në detyrë Gent Sakaj u shpreh kundër amnistisë për Serbinë, duke thënë se ajo ka bërë krime mizore në Kosovë. Për Report TV, Sakaj zbulon se samiti i Zagrebit në maj do të zhvendos fokusin nga integrimi tek pandemia Covid. Përcillet për në banesën e fundit me Duart Rokiti, arkitekti i njohur Dursak Hajdar Kovaçi, që humbi betejën me Covid-19, nuk i japin dot lamtumirën e fundit, gruaja është shtruar në spital dhe djali i vet karantinuar. E shkuara kriminale në Francë është pista kryesore për hetimet e ekzekutimit me 56 plumba Kalashnikovit të 2 vëllezërve haxhia në Durrës. Njëri prej tyre rezultoni dënuar në Francë dhe Greqi për trafik droge. Nga një vizitë në shtëpinë e vjetër në fshat tek një krim makabër, rapsodi Kol Murani dhe Prenk Simoni zbuluan kanabis në tokën e tyre në fshatin e vendlindjes të mbjellë nga Aleksandër Përdoda. Autori i dyshuar u prangos sot, ndërsa në kërkim i vëllai. Eksperti i OBSH Walter Ricardi thotë se Covid zhduket për 2 minuta në diell dhe në temperaturën 24 gradë dhe në lagështi 80%. Kryeministri francez Edouard Philippe ka njoftuar se në Francë nuk do të luhet futboll deri në gusht, ndërsa sezoni i ri pritet të fillojë në shtator. Për të tjera informacione mund të klikoni në çdo kohë tek adresa shqiptaria.com, ku gjeni video të plota të programeve tona, zhvillimet më të fundit minut pas minute nga vendi, rajoni dhe bota, dhe seksionin Info Covid, ku ju keni mundësi të merrni informacione dhe përgjigje në lidhje me pyetjet tuaja, gjithçka në partnerin zyrtar të Report TV. Faleminderit që na ndoqët, shikim të këndshëm të programit në vijim.